Good afternoon, everybody, and mirëdita të gjithve dhe mirë se vini në informimin javor të dhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarve informacion të përditësuar mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në gjykimin e Thaçi dhe të tjerët, dëshmitari i 13 i thirrur nga prokuroria, ish komandant i zonës operative të Llapit të UÇK-s, Rustem Mustafa, përfundoi dhënien e dëshmisë të martën. Dëshmitari dëshmoi pa masa mbrojtëse dhe u mor në pyetje nga prokuroria, mbrojtja dhe gjykatësit. Dëshmitari i 14 i prokurorisë, Francis Ledwich, filloi dhënien e dëshmisë të martën. Zotri Ledwich është oficer i ushtrisë britanike që ka shërbyer në Kosovë gjatë kohës përkatëse. Ai dëshmoi pa masa mbrojtëse. Dëshmitari i 15 filloi përfundoi dëshminë e tij sot pasdite. Dëshmitari dëshmoi përmes videolidhjes me ndryshim të zërit dhe të pamjes dhe u mor pyetje nga DPS-ja dhe gjykatësit. Në të njëjtën çështje gjyqësore me 17 korrik, trupi gjykues urdhëroi vazhdimin e paraburgimit të zotëri Recep Selimi. Trupi gjykues konstatoi se vazhdon të ekzistoj rreziku që zotëri Selimi të pengoj ecurinë e procesit ose të kryej vepra të tjera penale kundër atyre që konsiderohen se janë kundër ushtrisë lirimtare të Kosovës, ku përfshihen dëshmitarët që kanë dhënë dëshmi apo mund të japin dëshmi në këtë çështje gjyqësore dhe ose pritet të paraqiten në gjykatë. Trupi arriti në përfundim se këto rreziqe mund të zvoglon mjaftueshëm vetëm me anë të zbatimit të kornizës për monitorimin e komunikimeve që përdoret në objektin e paraburgimit të DSK-s. Në gjykimin e Pjetër Shaljes, më 23 qershor, trupi gjykuës vendosi të miraton të kërkesën e ZPS-s për pranimin e dëshmive me shkrim dhe provave materiale shoqëruese të dy dëshmitarve, në vend që këta dëshmitar të dëshmonin në salën e gjyqit. Në vendimin e vet, trupi gjykuës balancoi me kujdes nevojën për respektimin e të drejtave të të akuzuarit me nevojën për të siguruar shpejtësinë dhe efikasitetin e procesit. Trupi gjykuës konstatoi se dëshmitë të këtyre dy dëshmitarve nuk kanë të bëjnë me veprimet dhe sjelljen e të akuzuarit, kanë vushveprim të kufizuar pasi të dy dëshmitarët kanë qenë në kukës për një periudhë të kufizuar kohore dhe deklarata është përsëritse ose konfirmuese e dëshmive të dëshmitarëve të tjerë që mbrojtja pati mundësinë të merrte në pyetje. Mbi këtë bazë, trupi gjykoi se paraqitja e këtyre provave sipas rregullës 153 nuk është mospërputhëse me të drejtat e të akuzuarit ose drejtsinë e gjykimit. Rregulla 153 e rregullore së procedurës dhe provave mundëson që trupi gjykuës të identifikoj situata në të cilat nuk është nevojshme që dëshmitari të japë dëshmi në salën e gjyqit me qëllim thjeshtimin dhe përshpejtimin e procesit duke ruajtur drejtsinë e gjykimit. Trupi gjykuës hodhi poshtë kërkesën e mbrojtjes për leje për apelimin e këtij vendimi, për shkak se tashmë kishte shqyrtuar shumicën e argumenteve të paraqitura nga mbrojtja në kërkesën e saj në vendimin që kishte lëshuar më parë mbi këtë pikë. Lidhje me argumentin e mbrojtjes se pranimi i deklaratave me shkrim në vend të dëshmive gojore duhet të jetë mas që përdoret si mjeti fundit dhe vetëm kur është rrepsisht e domosdoshme, trupi gjykuës konstatoi se mbrojtja kundërshton rregullën 153 në përgjithësi. Duke marë parasysh se rregullorja e procedurës dhe e provave është shqyrtuar nga dhoma e specializuar e gjykatës kushtetuese që ka konstatuar se nuk përbën shkeljet të kushtetutës së Kosovës, trupi gjykuës gjykoi se mos pajtimi në rregulloren nuk mund të shërbej si bazë për kërkesë për leje për apelimin e një vendimi. Në të njëjtën çështje gjyqësore, trupi gjykuës miratoi kërkesën e mbrojtjes në lidhje me zgjatjen e afatit për dorëzimin e listës së dëshmitarëve dhe provave materiale të veta nga 17 korriku deri me 16 gusht. Në të njëjtin vendim, trupi gjykuës theksoi
se nuk ndryshojnë datat e caktuara për konferencën përgatitore të mbrojtjes dhe fillimin e paraqitjes së provave prej mbrojtjes. Trupi gjykuës vendosi që paraqitja e provave nga mbrojtësi e viktimave dhe konferenca përgatitore e mbrojtjes të bëhen ndërmjet 21 dhe 25 gushtit dhe data e synuar që mbrojtja të filloj me prezantimin e provave të saj është caktuar me 18 shtator 2023. Në lajmet e tjera, periudha e pushimit të DSK-s do të filloj të hënën me 24 korrik dhe do të zgjas deri të premten 11 gusht 2023. Gjatë kësaj periudhe nuk mbahen seanca gjyqësore dhe disa nga shërbimet jo thelbësore do të jenë në minimum. Gjithsesi, gjykata mbetet plotësisht funksionale dhe puna vazhdon në të gjitha seksionet e DSK-s. Gjatë pushimit mund të dorëzohen parashtrime dhe vetëm në rast se gjykatësit kanë urdhëruar ndryshe, afatet gjyqësore vazhdojnë të jenë në fuqi. Nuk do të ketë informim javor për median gjatë pushimit të gjykatës, që do të thotë se informimi javor i ardhshëm për median është planifikuar për të enjtën 17 gusht në orën 2:30 pasdite. Kjo ishte gjitha nga unë, nëse ka pyetje, do të ishte kënaqësi ime të përgjigjesha.